Në Tiranë, partitë politike hodhën sot hapa të tjerë drejt ndryrimit vendeve në pushtet. Partia Socialiste mblodhi ministrat e propozuar për diskutuar nisjen e punës, ndërsa Partia Demokratike njoftoi fillimin e veprimtarive në përdegët e saj. KQZ-ja dhe kolegji zgjedhor kanë tani në dorë ndarjen e mandateve të deputetëve. Korrespondenti Lirena Golli ka përgatitur kronikën nga Tirana. Partia Socialiste e zhvilloi sot në mesditë një mbledhje me ministrat e propozuar të qeverisë së saj pas fitores së zgjedhjeve të 23 qershorit. Kryetari i kësaj partie, Edi Rama, i cili pritet të propozohet për kryeministër sapo të mblidhet parlamenti i ri, u takua me ministrat e përzgjedhur prej tij vetëm një ditë pasi publikoi emrat dhe funksionet qeveritare që ata pritet të marrin në shtator. Takimi u zhvillua me dyert të mbyllura për mediat dhe nuk doli ndonjë njoftim zyrtar për të, ndërsa jo zyrtarisht mësohet nga gazetarët se aty është diskutuar për punësimet në administracion dhe për sfidat e qeverisë së re, për të cilat Zoti Rama foli një ditë më parë kur paraqiti në publik emrat e ministrave. Se do të ndajmë përgjegjësi, por nuk do të ndajmë parcela, do të ndajmë peshën e madhe të mirëqeverisjes, por nuk do të ndajmë drejtori për partitë, do të ndajmë së bashku rrugën e ndritur të betejës madhe për një lindje shqiptare. Nga ana tjetër, Partia Demokratike është duke pritur diplomatë të misioneve perëndimore si nga Bashkimi Evropian dhe nga Organizata për Sigurimin dhe Bashkëpunimin e Evropë, me të cilët po diskuton për ecurinë e procesit zgjedhor, për mbylljen e tij dhe për shtatjen me rolin e opozitës konstruktive. Strukturat drejtuese të Partisë Demokratike do të angazhohen në një proces sipas parashikimeve statutore që do të nisë në muajin shtator në gjithë degët e Partisë Demokratike. Një proces analize dhe përgatitje për zgjedhjet e forumeve të degëve dhe që do të çojë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, të Kuvendit Kombëtar dhe zgjedhjen e Këshillit Kombëtar dhe të Kryesisë së Re në kohën e parashikuar në statut. Kryetari i sapo zgjedhur i kësaj partie, Lulzim Basha, u takua me përfaqësuesin e OZBE-s në Shqipëri, Robert Wilton, me të cilin diskutoi edhe për bashkëpunimin e ardhshëm në parlament. Pas këtij takimi, Zoti Basha komentoi edhe përbërjen e qeverisë së re që publikoi një ditë më parë Partia Socialiste. Pas tërheqjes nga çdo premtim që u ka bërë qytetarëve me 23 qershor, njoftimi i dieshëm nuk habit askënd, por vërteton se qeveria e propozuar e Zotit Rama nuk mund të jetë vetëm një bashkësi që do t'i shërbej kryetarit për të përmbushur ëndrrën e tij për t'u ndjerë kryeministër dhe jo t'i shërbej qytetarëve. Ky pra nuk është ekipi që do t'u shërbej shqiptarëve, por ekipi që do t'i përulet kryetarit dhe do t'i shërbej vetëm interesave të tij dhe të kupolës së errët të 23 qershorit. Diplomatët perëndimor në disa intervista dhe deklarata publike po kërkojnë përfundimin e procedurave zgjedhore si një administrim që mbyllet me shqyrtimin e ankesave dhe ndarjen e mandateve të deputetëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njoftoi se gjatë një mbledhje të radhës nesër në mesditë do të shqyrtoj projekt vendimin për shpërndarjen e mandateve midis koalicioneve zgjedhore dhe partive politike që konkurrojnë më vete për 12 zona zgjedhore për zgjedhjet e parlamentit të datës 23 qershor. Por Partia Socialiste i kërkoi sot kolegjit zgjedhor që ta bëjë ai ndarjen e mandateve të deputetëve, sepse KQZ-ja nuk mund të sigurojë numrin e nevojshëm të antarëve për certifikimin e zgjedhjeve, nga që po punon vetëm me 4 komisioner. Kolegji zgjedhor shqyrtoi të gjitha ankesat dhe brenda 3 ditësh KQZ-ja duhet të ndajë mandatet dhe në pamundësi mandatet e deputetëve i ndan kolegji, duke i kthyer formalisht emrat në KQZ, procedura gjitha këto që nuk kalojnë datën 10 gusht. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.